Leksikon i vendbanimeve të Kosovës. Kështu titullohet vepra, tri vëllim sheme, bashka autor dhe kryeredaktor, akademik Hivzi Islamin. Zhvillimi demografik mira vjeçar në aspektin global është teme gjerë dhe komplekse. Vendbanimet janë vatra të jetës dhe të vrimtarive përgjithshme shoqërore. Historikisht vështruar ato paraqesin bashkësitë e para shoqërore të formuara gjatë fazave të rënda dhe të gjata të zhvillimit shoqëror historik. Njeriu si individ dhe popullsia si bashki specifike, njerëzish me jetën dhe veprimtaritë e tyre, lidhen për hapësira të caktuara, me qëllim që me aftësitë e tyre dhe mundësitë e tyre fizike, intelektuale dhe materiale, ta të shfrytëzojnë të mirat natyrore dhe ta krijojnë një jetë sa më të mirë. Krijimi dhe zhvillimi i këtyre asociacioneve njerëzore pra varet nga popullsia, numri dhe përbërja e saj, por edhe nga një varg faktorësh të bazës fizike hapsinore, nga territori, cilësia e tij dhe niveli i zhvillimit ekonomik, shoqëror, historik dhe kulturor të njerëzimit. Ndërkaq, popullsia është kategori masive dhe shumë dimensionale shoqërore me ligjet e veta specifike të zhvillimit dhe të manifestimit. Ajo ka karaktere faqjatë dhe nuk i nënshtrohet situatave eksperimentale. Në eksperiment nuk mund të hynë 1 milion, 1.000, 2.000 ose 100 beta. Prandaj, në hulumtimin e proceseve demografike, mosnjohja e metodave, qasjeve dhe ligjive të zhvillimit popullsis, do mos do sjell deri te interpretimet dhe përfundimet e gabushme. Nga paraqitja e Homo erectus, para arsit par të njeriut, të drejtuar në kamp, para 1.700.000 vjetëve, dhe nga paraqitja e Homo sapiens, njeriut të vetëdijshëm, të arsyeshëm, kanë kalu 60.000 vjetë. Në luftën e tij për ekzistencë elementare, njeriu ka lëvizë në natyrë, në hapësirë, duke e zgjeruar praninë e tij në të gjitha brezet dhe mjediset geografike. Në etapën themelore të popullimit, në krijimin e vendbanimeve dhe civilizimeve të para, njerëzit grumbullohen rreth pikave të caktuara. Para revolucionit neolitik bujësor, diku parafërsisht 8000 vjet para epokës sonë, vlerësohet se numri i njerëzve në botë ka qenë shumë i vogël dhe ekumena e sotme ka qenë shumë rrallë e banuar. Kjo gjendje ka zgjatë parafërsisht deri në fillim të kohës moderne, deri te zhvillimet e mëdha gjeografike. Ishim si rezultati i ndikimit të një varg faktorëve limitus, të ishin rrallë po arsmundjet endemike dhe epidemike që bënë kërdin, shfarion, lija, tifoja, malaria, tuberkulozi, difteria, pastaj vitet e thatësis, luftrat me gjithë njerëzve, kërë nëmdo shkatrime, jazë zakonisht të mdo. Para rrët 20.000 vjetëve para epokës sonë, kjo është paleoliti i epën, si pas vlerësimeve të përgjithshme të pështetura në gjurmë të vendeve të banuara dhe në veglat e punës, në botë jetonin rrëth 500.000 vetë. Shekujt 18 dhe 19 shënojnë një kthesë të madhe në evolucionin demografik dhe social të botës, ndërsa ndryshimet e mëdha ndodhin në shekullin 20, përkatësisht pas luftës së dytë botërore, ku dyfishimi i popullsisë bëhet për më pak se 40 vjet, ndërsa në Kosovë për më pak se 30 vjet. Bota sot ka kalu pak ma shumë se 8 miliard banor, por me ndryshime të mëdha strukturale brenda këti numri. Tu dalohet tre probleme. Moshnimi demografik, po të shikosh shumë vendet botës, ta që kanë ndryshu piramida popullsisë si pas moshës, baza po mushtohet,
forma stacionare ka shku, por tash është shku drejt, drejt majës, duke marrë formën e pordhës, që dhe tëtë strukturalisht kur shikohet, po zvoglohen kontingentet e punës, po zvoglohet kontingenti popullsisë fertile, kjo që e riprodhon popullsinë dhe po rritet numri i personave të moshuar dhe presioni në fondet sociale, shëndetësore, invalidore. Gjermania për momentin ka rreth 21 milion pensionistë. Rreth 21 milion, kjo është një sektor i ri që kërkon për kujdesje, natyrisht edhe kërkon fuqi punëtore. Tash prandaj është vështirë krejt punëtor shëndetësor, teknik të shkojnë edhe të gjejnë vendet punës, kujdesen për ta. Sa ju përket vendbanimeve të Kosovës, ajo numëron 1468 sash. 13 janë qendra urbane që kanë 10.000 banorë dhe 24 seli të tjera që na qytetet mund t'i quaj, mund mos i quaj, na i quaj si seli komunale ose vendbanime të urbanizuara. Për para janë qujto si as fshatas, një tip as fshat, as qytet. Ka egzistu edhe një skemë basë cilës saktu statusi i qytetit. Ka qenë kriteri kryesis demografike dhe ekonomik. Numri i banorve dhe përqindja e popullsisë jo bujësore. Raporti ka qenë proporcionalisht i kundër. Sa më i madh që ka qenë numri i banorve, është toleru përqindja më e ulët e popullsisë bujësore dhe e kundërta. Për shembull, Obiliqi vitet 6 ka pas statusin e qytetit me rreth 3000 banorë, sepse ka pas të punësuar me hapjen e elektraneve. Janjeva rreth 3000 banorë, gjithashtu konsideru qytet ka pas zejtari të zhvilluar edhe ka pas një repart shumë të zhvilluar metalik. Ka pas punësuar me një fjalë në zejtarit jo bujësore. Janjeva, që ose nuk e dini, është i vetmi vendbanim në Evropë që ka hyrje, por nuk ka dalje. Që ose hyni, duhet ktheheni, ka keni hyrje sa për informacion. Me njerë pas luftës, 25-ën, Kosova kishte vetëm 5 vendbanime urbane. Prishtina, Prizreni, Mitrovica, Peja, edhe cilja vjenë. Gjakova. Edhe Gjakova. Prishtina kishte më pak banor se Prizreni, rrëth 19.000 banor, Prizreni rrëth 21, sepse ishin të përqendruara disa funksione administrative, politike dhe kulturore në Prizreni. Me prishin e mardhanjeve Shqipëri-Jugoslavi, këto funksione u bartën Prishtinë, edhe gradualisht Prishtina mori funksionin e qendrës edhe të metropolit. Kjo është fati i krejt qyteteve kufitari, ka qenë dikur Selaniku. Ma vonë këture qendrëvi bashkohet Gjilani edhe Ferizaj dhe bonë gjësej 7 qendrën, 6 mezoregionale dhe Prishtina si metropolit. Vitin 1945, Kosovën e gjenë në një gjendje të rëndë në gjitha fushat. 25-ën Titoja formoj një qeveri ku e futi edhe Ministër Vasa Qubrilovicin, që e din të kush është, që ishte antarë edhe i Mlada Bosnës, edhe i organizatës terroriste që bo në atentat në bëjë të shikimtari në frontit, Franjo Ferdinandin dhe grunë e ti Sofina dhe plasi lufta parë botërore. E dinte edhe elaboratin e Qubrilovicit 37-qit, paraqitën klubin kulturor sërb, i Selava një Arnavut, ashtë fëngullin shqiptarë, po e dinte elaboratin e 24-qit, 11 ditë pas shqirimit Beogradit, cilin Vasa e kështu drejt Titos si komandanti i ushtrisë Jugoslave, që ta bëj spastrimin etnik të shqiptarëve, të hungarezve, të italianve, të gjithë të tjerëve që nuk ishin sërbë. Ai themeloj edhe një ministri për kolonizim dhe e vuri një sociolog të fshatit, sociolog rural, Sreten Vukosavljevic. Sigurisht ajo ministri nuk është bërë për Kosovë, se e kam pas qarë që Kosovën së mund të kolonizojnë si një
në luftave, a është bo për vojvodinë, sa është bo kolonizimë vojvodinës, rrëth 500 mijë Gjermane kanë braktisë. Vojvodinën kanë lonë shumë pasuri, tokë, shpia, inventar agrar, traktor, kombajnë, krejto, makina që duheshin. Por ky, si kusht e shtoj mas vari, këthyrin e 20.000 kolonve sërbë të instaluar me dy luftave botrore, të cilë kishin ikë 21-shën, si ka flasë lufta. Këte nuk e lejoj mosha pjade. Ju që nuk e dini, mosha pjade ka qenë. Që fut njeri pest, Tito Kardeli, Rankovici, Gjilasi, mosha pjade ka ardhë aty. A ishë kryetari i plesis agrare, ka qenë një agrar një savet, një struktur shtetërë. Edhe i tha jo, këta si dojnë dhe qkojnë në Vojvodinë, Kosovës i kemi bo bëllë padrejësi. Si shej mos pajtimi, u kësov Leviki dha dërheqe. Mosha, 23-shin, ka qenë një ideator, ka pas një njësë për themelimin e Republikës Punëtore Fshatare të Kosovës. Por ajo ide ka mbetë aty, Kosova nuk ka qenë avnoj, ta kanë pas llogaritje tjera dhe është fashit. Fati i madhi shqiptarëve ishte që ndodhi prishja e marrëdhënieve midis Jugosavisë dhe Brasisës, Titos edhe Stalin. 1950-ta shënon deklarimin e dhunshëm të shqiptarëve në kompsi turke me qëllim të shpërnguljes. 20 vjet pas çlirimit, më 1965, Kosova kishte mbi 1000 fshatra, ndërsa 70% e tyre nuk kishin energji elektrike. Elektrifikimi përfundon më 1983. E fundit, elektrifikohet Rugova. Ajo ditë u quajt si ditë e dritës. Veçoria kryesore e fshatit kosovar është struktura im të popullimit. 28% mallësia mesatare për vendvenim ka qenë 80% e fshatëve ka pasë rrëzë 600 banorë. Ma vonë rritë kjo, në rritën demografike ka shkun 800, ka shkun në 1000. Registrimi 2011 që thotë që 53% e vendvenive kanë 500 dheri 5000 banorë. Kjo është shumë një situatë e djeshit. Kjo strukturë e popullimit është paraqitë si penges për zgjerimin e sistemeve urbane infrastrukturore, si kunder që ka arë në konflikt fragmentimi i madhi pronave në konflikt me zbatimin e teknologjisë agrare, kjo që ndodhi ma vonë që erdhen traktorat, erdhen kombajnat, to dojnë hapsinë. Në planin e parë 5 veçarë zhvillimit Kosovës, 27-51, jënë vu korniza aqë të ngushta të aktivitete ekonomike, Trepqa dhe minjera tjera, pasurit tjera, kanë qenë në planin e Serbisë dhe të Jugoslavisë, që janë konsideru si interes ekonomik o strategik për Serbijë. Filimi i viteve 60 ka diçka pozitive, nxirret kushtetutar e tretë, dhe për herë parë Kosova barazohet pikpamje politike, juridike me Vojvodinën. Pak njerëz e dinë se këto janë quajtur krahina, por nuk kanë qenë barabarta. Vetëm kur e themi serbisht atëre kuptohet, autonom në Kosovë me Metohijska oblast, na i kemi thonë krahina oblast, që kemi pas si i themi, krahina autonome e Kosovë me Metohijs, organi më i lartë ka qenë. Këshili krahinor, ose oblast një otë, bërra që ka qenë asamblea popullore, dhe Vojvodina ka pas që në atë kohë gjukatë supreme. Nuk kemi pasë. Ndryshime tjera tashtë që pasojnë tashtë, rame Rankovicit, një decentralizimi i funksioneve të federatës, avansimi i pozitës politike, amandamentet tashtë që kulminojnë me kushtetutën në 74-shit. Kjo mundëson tashtë, mundëson ndryshimet ma në sferën ekonomike, shëndetësore, veçëndisht në sferën arsi, në sferën arsimore. Arsimi ishte në ekspanzion. Filon finalizimi i landve të para, i plombit edhe i zingut. Fami pa ka egzistu herët, po me kapacitete shumë të vogla, të ngushta, të ashtë i zjerohen kapacitete se përdohet plombit edhe zingut, ndërtohet fabrika e akumulatorve në Mitrovic,
ngritët prodhimi i një fabrike të municionit në Skëndera, i fabrika e baterive në Gjilan e tjera. Një kthese madhe dhe transformim në vendbanimet dhe jetën e gjithëmbarshme të Kosovës bëhet me shkuarjen e punëtorëve ta në botën e jashtme për punësim të përkohshëm. Vjen të edhe të njëshi demonstratat rënja në të gjitha fushë. Absolutisht. Ta hegemonizmi sërbë kështë e vendos të aprish këtë shtetë, vetëm e priste vdekjen e Titos, a ju të shtetë në majtë e dhecin, edhe filloj. Halka ma e dopt sistemi Jugoslavi ishte Kosova. Nuk mund të janë njësin ata. Jo në Sloveni, në Sloveni, ose jo në Kroaci, asë në Bosni, asë në Maqedoni, por e njësën këtu. Edhe këto udheqet Jugoslavise, Serbise dhe Kosovës e pranon kualifikimin kundër revolucion, që ishte ma i rondi i mundshëm, se pasojat i kemi vujt të ma, edhe tezën tjetër e shpifën shpërngullje në serve e malazezve në impresion të shqimtarve, kështë që ata janë të shqimtarve, janë të pa, nuk kanë të drejta, i kanë humësi, shkro që i përshumë këtë memorandumi që i përgatit terenin për konfrontime me gjitha republike dhe gjithë popujt. Ata, vërteto që ka një shkojnë për këtar, faktori kryesor, që është një komplekt të i rrethanave, faktori kryesor ka tjenë mos tolerimi i barazis me shqiptarës. Ka toleru që shqiptarit tjetë udhëhecës, tjetë mjek, tjetë inxhinier, tjetë profesor. Në atë kohë, çdo i katërt i malazez ka tjenë punë në sektorin shoqëror, çdo i shtatë i sërbë, çdo i 17 i shqiptarë, 17 i shqiptarë, ose në pronsin e banesave shoqërore. 21% u takon të shqiptarëve, ndaj 70% popullsi, 38% sërbëve, ndaj 15% popullsi, dhe 11% malazezve, ndaj 3-5% në popullsi. Kjo ishte një gënjeshtër e sajuar, por ishte pranuar, mirisht edhe në e provum dikurën tonë. Aktualisht, në Prishtinë jetojnë rreth 400.000 banor. Nuk ka më shumë se 400.000, 350.000, 400.000 banor, të shumë varet nga cili koncepcion e shikojmë si popullat rezidente apo si gjendje faktike. Kemi ndërtim, jo zakonisht madh, masiv, jo funksional, masë 30.000 banesa, është një vlerësim që janë të pabanuar asot. Shmimi jo që s'po zbret, po shmimi po rritës, o kryu një mbulesë, një saqë i shpërlarjes o parave, edhe jemi në këtë gjendje ku jemi. Por e vërteta është që në Prishtinë, jetën e përditshme, presioni është jashtëzakonisht i madhë. Qofse i besojmë vlerësimit të organeve këto në komunale, ata thonë që 130.000 vetura në dite hinë në Prishtinë. Qofse çdo veturi ka ka dy ulltarë, ato bojnë 260.000 veta. Po mos t'jenë kaqële, t'jenë 100.000 vetë. A di një shka do të tëtë kur hinë 100.000 vete dhe ushtojnë presion në jetën e përdiqme. Ke parkinqet i ke si një sinjal kryesor. Së po dim ku me shku dhe ku me hinë. Prishtina ka përjetu dy valë të ruralizimit, dy valë të fuqishme. E para, fundi viteve 60 dhe fillimi viteve të 70, po kjo është një valë e pregaditjes për jetë urbane. E në hapë mundësit e punësimit, kanë arë njerës, kanë betë, në kry fakultetet, pjesa dërmuse e studentëve kanë betë Prishtinë. Nga jashtë Prishtina, nga jashtë Kosova, nga Maqedonia, nga Lugina, nga Mali Zi. Edhe një pregaditje është kryu. Kjo, valja dytë është masë 99, valja ma e fuqishme e ruralizimit. Tash njerës të metën, njëshin e 14.000 shpi janë djegë, janë shkatru, njerës të ishin pa kulme, edhe jam si në qyteteve, sidomos Prishtinës. Po Prishtina vlente edhe si një qytet me pasuri pralore, të ashtu shkas ndodhën kërsnime, ndodhën grabitje, uzurpimet për banesave, uzurpimet pranave shoqërore, shtetërore. Me një fjallë ishte një teror i madhë urban. Në mungesë të dhënave të reja, pas atyre të regjistrimit të fundit të popullsisë dhe ekonomive familjare të vitit 2011, statistikat e ndryshme japin një gjendje dramatike, demografike të vendbanimeve të Kosovës.
gjendje o dramatike. Kur gjendje më dramatike s'kemi pas. Periudën 2010-2020, numri i lindjeve zbret nga 33.000 në rreth 20.000, me tendenca gjithnjë të zvoglim. To e në evidencia që i majnë oficiarit. Një vlerësim është që këto 10 vjetë, rrëth 300.000 vete kanë praktisë. Ta shi, këtu kemi njërë të kualifikuar, njërë të shkolluar. Kjo është një humbje e madhe, ta është për ekonominë dhe shoqërin tonë, për nësë kemi si e ndalje. 2014 dhe 2015, ju kujtohet gjithve, se është djekë, fundi djetorit, fillimi janarit, bin 100.000 shqiptare e praktisën. Ka 10, 20, 30 autobusa që tu na i shifshim, edhe nuk din të kusë që shka pëndohet. Nuk ka qenë pyetje faktori as ekonomik, as social, as politik. Hulumtimet unë që i kombo vetë, këtu delë që ishin faktor matrapazët, trafikantët, grupet e krimit të organizuar, por edhe mungesa e liberalizimit të vizave. Na u damtu, po s'na të damtu Evropa, po e damtu na vetë vetën, se 6 mesin, ose mos largu 7 mesin, na i mërshin vizat me Gjeorgjin, edhe ishin paket edhe me këtë Ukrajinë, edhe me Ukrajinë. Kjo kishte zju, kjo ishte një dishka që s'kishte ndohë, kjo e një fenomen në historinë e migrimeve etnike, dhe në migrimet e lëvizjes punëtore, dhe Gjermant ishin habit. 130.000 nxënës ma pak, 2008-2022. Po mbyllen, po reduktohen minimum klasë të para shkollës fillore, 4 klasë. Po dhe 8 klasë, do të mbyllën shkollët, do të vim të zbatimi i modelit të kryetarit komunës e kamenisës, së mund të apna shkollën bilore me dhe nxanës e dhe në 30-20 arsin të anë. Do të bësh dishka, po duhesh të organizosh transportin. Por shikuar të shiktu strukturalisht, gjendja është edhe ma katastrofike, se s'po zvullon kontingentet e punës, kontingentet e popullësisë fertile, por rritët numrit moshfurë, me një fjallë është kriju një gjendje e pa perspektivës. Mbledhja të dhënave për hartimin e leksikonit është përcjell me shumë vështirësi, sidomos në pjesën veriore të Kosovës, të banuar me popullatë serbe. Një vështirësi për pasqyrimin sa më të plotë vendbanimeve, pa marë parasysh masim demografike, funksionale, apo edhe strukturën etnike, naturisht e përmeni dhe profesori, ishte vjelja e të dhënave për vendbanimet serbe, ose ato të banuara me shumicë serbe, edhe për pjesën e veriu të Kosovës, po edhe për vendbanimet serbe që ndodheshin në jug të Kosovës, apo në brendik të Kosovës, si ato të pasre etnikisht, apo edhe ato që janë të përzira. Plot prej vendbanimeve, unë kam realizu vizita në teren. Më të letë naturisht e kom pas me imbletë dhanat, jo vetë shumë, po edhe me ndimën e bashkëpunëtorëve tjerë për vendbanimet serbe, por që janë të përzira etnikisht. Ndërsa për veriun e Kosovës, ose për plot vendbanime në veri, cilat janë të largëta nga qendrat urbane, janë me lartësi të mëdha mbidhetare, janë të izoluara në aspektin komunikativ, atëherë jemi dashur që të gjejmë metoda alternative për plotësimin e dhënave në pyqësor. Kur themi metoda alternative, në kuptojmë këto të gjetjes së burimeve të ndryshme të informatave nga dokumentacioni, nga administrata, nga studimet të cilat monografike të cilat kemi mund me i gjetë, nga librat e vjetra të regjistrimeve që sa do që përmbarin informacione të vjetra apo të vjetruara, me gjithat për neve kishin një interes dhe ishin të vlefshme. Qytetin e Prishtinës dikure përshkonin tre lumenj, të cilët filluan të shteronin pas arritjes së qytetit. Si që dini, Prishtina nuk ka ndonjë rëmë. Pra Prishtina mund konsiderohet ndoshta kryeqyteti i vetëm në Europë i cili nuk ka lëmë, sepse lumejt i kanë dhënë gjithmonë bukurinë e qyteteve, shtrirën e tyre, zgjerimit, sot janë pejsazhe shumë atraktive,
por të përshtinja të nukjeme. Mirë po përshtinja dikur kishtë lumej. Pra ishte dhe lusha, cila vije nga masivi i Kërmis, lumi i Prishtepës, Prishtinës, pak më në veri, dhe lumi i Matit, përkatësisht pro i Matit, të cilët delën në lumi Sitnica për të vazhduar matutin e detin e zi. 4 dekada resht, 20 bashkëpunëtor dhe specialistë të shkencave gjeohapsinore punuan që Kosova të ketë leksikon të vendbanimeve të Kosovës, tabloja fizike, hapsinore, demografike dhe funksionale e botuar nga Akademia e Shkencave dhe Arteve të Kosovës. Na jemi këtë vedishëm që këtu ka shumë mangësi. Dheri sa punohet kjo, gjendja në teren kanë gjyshu. Dheri sa jemi në sotë kjo. Dhe gjinë e të regjistrimi të popullësisë. A e mërë gjendjen kritike 31 mars, zakonisht, tu ka shku 31 mars, ora 24. Regjistrimi fillon me 1 prill. Ti atë ditë që fillon, gjendja ka ndryshu. Se ti referohesh momentit kritik që vëtaj. Edhe na ju këmi përmbaj ti desti, destinimi, kej që ka këmi basë mundësi, kemi futu, të vendishëm që pjotë se ende nuk janë këtu orës mund tjetë. Leksikoni u prezantua në kuadër të seminarit për gjuhën, letërsinë dhe kulturën shqiptare.